fakt është pak e paqartë sepse është shumë shpejt edhe normalisht nuk mund të flas dorë. Çfarë shqiptarët në Ekuador? Atëherë, para 4 ditësh në prokurorinë e përgjithshme kanë mbritur një grup prokurorësh holandez me krye prokurorin e Rotterdamit, nëse mund ta quajmë të tillë, të cilët në kontakte që kanë patur me shefin e policisë së Rotterdamit. Po sigurisht, një grup pra, prokurorë rezultatë të lartë me shefin e policisë së Rotterdamit. Policisë, të cilët në takimin që kanë patur me Rotterdamit, po sepse atje kanë një funksionin paksa ndryshe nga ne dhe kryetari i bashkisë, mos gabohem, ka edhe kompetencën për drejtuar gjithë këtë pjesën e prokurorisë, mos gabohem. Në takimin që kanë patur me zyrtarët e lartë të prokurorisë, kanë shprehur shqetësim lidhur me përfshirjen e shumë shtetasve shqiptar në grupe kriminale dhe që po merren me trafikimin dhe shpërndarjen e kokainës në thuajse në pjesën më të madhe të Holandës, por kanë po shfrytëzojnë portin e Rotterdamit për të sjellë sasi të mëdha kokainën nga vendet e Amerikës Latine dhe jo vetëm. Në këtë kuptim, me sa duket edhe kjo ngjarje ndodhur në Ekuador ka lidhje pikërisht me këtë shqetësim të ngritur nga holandezët, prokurorët holandezë, për faktin që kjo ngjarje në fakt vjen pas një tjetër ngjarje të rëndë të ndodhur atje, është një Ilir Hitri. Pra një grup i tërë drejtuesve më të lartë ligjvënës të Rotterdamit kanë mbritur në Shqipëri për këtë çështje. Dhe po të jap disa detaje, për shembull kanë patur takime me prokurorinë në Durrës, me prokurorinë në Vlorë, pra me përfaqësues prokurorisë në Shkodër dhe në Tiranë. Dhe jo pa qëllim janë zgjedhur këto katër qytete për faktin se nga të gjitha dhënat që disponojnë prokurorët holandezë, personat e përfshirë në veprimtari kriminale kryesisht vijnë nga këto katër qytete. Dhe kanë bazën në Shqipëri. Vijnë nga këto katër qytete, vetëm ta sqarojmë Lodi, sepse